para. Se? Da. Este de shorti. Ai da. Mos shkoni përpara, ai mbrapa. Smer povni mami. Da. Ja, për para. Ulluni ta. Ja. Vjen pak më mbrapa. Vendi prononcimit që kemi biseduar. Красиво, я направлю мне эту фотографию. Мадерон di canal. Это кого? Marigol, hajde me në mikrofon. Oleg. Marigol, e këvesh mikrofon. Veç hajde ma khleja që një të mbrojtës e shpaka. Më sofro më. Të vënish. A më nërshit mikrofon? Nije dobro. Mere. Hajde se s'kujnë. Po. Sot është një ditë e gëzuar për të gjithë qytetarët e Mitrovicës në të dy brigjeve të lumit Ibër, edhe të pjesës veriore, edhe të pjesës sigore, për shkak se kanë fituar një urë moderne për këmbësor. Pas urës për automjete, do ta kenë edhe urën për këmbësor në mënyrë që të rritet qarkullimi dhe të ketë sa më shumë mobilitet në Mitrovicë, në këtë qytet kaq të rëndësishëm për Republikën tonë. Andaj unë falenderoj operatorën ekonomik, ushtruesin e detyrës ministrit mjedisit, planifikimit hapësinor dhe infrastrukturës qytet Tërbishin dhe kryetarin e ri të komunës jugore të Mitrovicës Fatur Pecin dhe të gjithë qytetarët e Mitrovicës
të gjitha kolegë, aktivistë të cilët kanë kontribuar të vinë të kjo ditë e bukur në të cilën ndodhemi vilumin Ibër në këtë të re. E kësofshit gjithë e faleminderit. Господин Куртич, защо се кампания кричи баш из Митровица? Najpre ministar Poslovnik. O kolege. Zotri Kurti, nëse fitoni sërish, a do ta keni sërish Mitrovicën në fokus? Mitrovica është qytet i rëndësishëm për zhvillimin e Kosovës. Ju e dini që Mitrovica ka vlerë të madhe kulturore historike, do dhe vlerë të madhe shtrepçe. Dhe natyrisht që jemi përqendruar shumë në Mitrovicë. Edhe në brëm ku prezantova setimet thash që në mandatin e ardhshëm do ta kemi një kompani të madhe ndërkombëtare private nga një shtet mik i vendit tonë, me të cilët bashkëpunojmë për bashkëinvestime në Trepç, ashtu që të rritet edhe prodhimtaria edhe vlera. Pra mandati i ardhshëm është mandat i investimit gjigant në Trepçën e Mitrovicës dhe në Mitrovicën e Ne në çdo takim vazhdimisht e përsërisim qëllimin tonë që ura mbi IPër
Serbia ka persona të uniformuar si përsoj, ndërkohën është ajo ura kryesore mbi Kipër, besoj që nuk ka nevojë që aty jenë pjesëtarët e KFOR-it, mirë po ne këtë çështje zgjidhim se me bashkëbisedim të hapur, me dialog të sinqert, dhe besoj që do të vijë edhe dita kur ai e rrisim lëvizshmërinë sa më të madhe në të dy anët, në të dy brigjet e lumit Kipër, sepse dëshirojmë të kemi shkëmbim tregtar më të madh, liri të lëvizjes për qytetarët dhe sa më shumë bashkëpunim ekonomik. Por urat nuk kanë përkatësi etnike, urat mbi Kipër janë urat të Mitrovicës dhe të Mitrovicasve. Gospodine Kurti, šta mislite? Unë do të vizitoj të gjitha komunat e Republikës Kosovës, për besoj që për nga për këtë është rëndësishme që të vizitoj këto zgjedhje për një mandat edhe më të fuqishëm që të duhet të nisë në përrimin e vizitës. Gospodine Kurti, došli ste ovdje, vraćate se na albanskom jeziku, kao što je radio gospodin Durmiši, najavio došli ste ovdje sada bez prevodioca, mi ne znamo sada o čemu ste vi pričali. Htjela sam da vas pitam, obično naglašavate da su ovi mostovi trebali da spajaju srpsko i albansko stanovništvo. Kako spajaju? Ono što smo mi mogli da vidimo u prethodnom periodu jeste da vi dođete u severni deo Mitrovice, faktički izvedete modnu redu na glavnom šetalištu, setite albanske lokale. Jeste li kad pričali sa lokalnim Srbima, ne političarima, ne sa srpskom listom, sa Srbima, za koje tvrdite da ste ih oslobodili od kriminalnih struktura Srbije? Da li imate kontakt sa njima? Ovo je bilo veoma dugačko pitanje, moram da priznate. Vidite da ja odgovaram na srpski, a ponekad ne bi bilo loše da i vi postavite pitanje na albanski. Treba da budemo ravnopravni. Ja pričam srpski, zašto i vi da ne pričate albanski? I verujte mi, nije nikad kasno da naučite jedan drugi jezik. Mislim da mi kao ljudska bića nismo napravljeni da pričamo samo jedan jezik. Ovaj most nema etničku pripadnost. Ovaj most spaja južni i severni deo istog grada. Mi smo ovde da spajamo ljude, da ima što više trgovine, privrede i suradnje, kulturne, obrazovne, sportske i tako dalje. Znači, ovaj most nije protiv nikog. Ovaj most je za sve. Ovaj most koji je peščan zapravo nije za kola nego samo za ljudi koji peške idu s jedne strane na drugu stranu grada, je ovde da bi vas pomogao. Ja sam se sreo sa mnogim Srbima i na severnom delu Kosova, ali i svugdje po Kosovu. Nema nijednog premijera Republike Kosovo koji se sastao više sa Srbima nego ja. A gde su oni danas? Zašto nisu sa vama na otvaranju ovog mosta? Nema nijednog premijera koji je pričao na srpski više nego ja. Sad, ima mnogo Srba koji pričaju sa mnom, ali ne žele da to bude objavljeno. Zbog toga što ih bija iz Beograda odmah kontaktira. Zašto pričaš sa premijerom Kosova? Znači, problem nije kod mene. Problem je kod autoritarnog režima u Beogradu koji tlači, koji ugnjetava Srbe ovde na Kosovu, koji su moji sugrađani. Ja želim da budem premijer, kao što i jesam, svih građana, bez obzira na nacionalnu ili versku pripadnost. Da li ste pustili neku sa severa Kosova sa vama danas otvorili? Ja se sastajem sa njima i drugdje po Kosovu, gde god su Srbi, jer Srbi nisu samo na severu. Na severu su samo 1/3 Srba na Kosovu. 2/3 Da li ste pozvali nekog iz Severne Mitrovice danas sa vama da otvori most? Možemo i sad zajedno da se sastajemo u bilo koji restoran ili kafeteriju ovde na severnom delu Kosova ili na južnom. Možete u severnom delu da posetite srpske lokale, da vidite kako Srbi misle,
koji nisu srpska Da, ali jel razumete vi da oni se plaše ako saznaje Beograd da su pričali sa mnom? U redu, ali vi ćete da priđete njima. Naravno, to radim ja, ali nema fotografije posle. Oni Ja traže ću od da vas mene- snimam lično. Ne, oni traže od mene da se ne objavi slika. Ja kažem u redu, jer ja želim da ih branim. Ja sam za sve ovde. Pešačite što više, idite iz severnog dela na južni i obrnuto. Vaš premijer ovde je infrastruktura za razvoj i progres. Hvala.